Kinerit janë të fikura. Në magistralen Prishtin-Mitrovic nuk po punohet tash e disa muaj. Qytetarët që e përshkojnë këtë rrugë çdo ditë janë pesimist se ajo do të rregullohet së shpejti. Ata ankohen për pritjet e gjata në kolona. Nëse vazhdon kështu, ndoshta rreth 2030 të shkryhet. Mos ditë se domos është kolon shumë e madhe, ndoshta ka rreth 2 orë bën për Prishtinë deri në Mitrovic. Është më rë. Kanë erë shumë. Kanë erë shumë po pritet, po shpresoj që do të rregullohet inshallah. Nga Ministria e Infrastrukturës thonë se punimet do të rifilojnë së shpejti. Procedurat e tenderuese të këtij projekti janë më të thjeshta se të procedurat e rregull tjera të rregullt që bëhen me buxhet të Republikës Kosovës, kjo meqenëse se është me buxhet të mbledhur me fonde arabe me kredi. Është procedura më të thjeshta dhe shpresoj që sa më shpejt të më tarsojnë hap në javën që shkoj dhe presim për zgjedhjen e fitusit dhe fillimin e punimit, në shkrimin e kontratës dhe fillimin e punimeve. Mendoj që është shumë shpejt. Është ndarë buxheti është i ndarë, është kontrata parashe një vit deri në realizim. Deri sa të rifilojnë e të finalizohen punimet në këtë rrugë, qytetarët do të vazhdojnë të presin me orën në kolona.